Më të mirët e gazetarisë investigative do të mund të shpërblehen për punën e tyre. Artikuj apo kronika që lidhen me abuzimin e pushtetit, korrupcionin, krimin e organizuar apo edhe shkelje të drejtave të njeriut, të botuara apo të publikuara gjatë vitit 2015, janë kryefjala e thirrjes së Institutit të Medias. Është e mundur të propozohen përçmimin e BE-s, artikuj apo kronika investigative botuar apo transmetuar në çfarëdo lloj media në Shqipëri. Rrisia e këtij viti është vendimi i Komisionit Evropian për të pasur një kategori të re brenda çmimeve atë të gazetarëve të rinj investigativ, pra deri në 35 vjeç. Përpos punës së vlerësuar nga një juri profesionistësh, edhe vlerësimi monetar nuk është i vogël. Fondi për çmimin në Shqipëri në 2016 për arritje në gazetarinë në 2015 është 10.000 euro. Veçmimet individuale variojnë nga 3.000 deri në 5.000 euro. Ashtu si kurse dhe vitin e shkuar, aplikimet që do të pranohen deri më 4 prill do të shpallin 3 investigimet më të mira të vitit 2015.